kemi vendosur që me majt një mini ekspozit me piktura kryesisht Skënderbeut. Neve shoqatën e kemi kriju në vitin 2018, që përkonte me 550 vjetorin e kalimit afshim Skënderbeut. Ishte edhe viti Skënderbeut i shpallur zyrtarisht në Kosovë dhe në Shqipëri. Ai vit ka qenë motivi joni që me kriju shoqatën edhe më mor aktivisht dhe eksakt me jetën edhe veprën e Gjeshkatriut të Skënderbeut. Po besoj edhe para vitit që keni themelu shoqatën, ju jeni marrë me gjanat shqiptarëve. Po, sigurisht. A mban mend herën e parë kur të ka vlu kurreshtja për me ditë diçka më shumë për historinë tonë? Po, tashti unë 8 vitet e para shkollës më kalon në Kosovë. Unë në vitin 99 kam në Zvicër dhe në vitin 2006 jam kyç me një ansambël që është aty në Byla Thirrë dhe vendi, ansambli Vatra. Domethënë që nga viti 2006 unë jam qenë aktiv në promovimin e kulturës dhe historisë tonë shqiptare. Po çfarë ndjesi është për juve me pas sot këtë institucion të mbushur me shqiptarë në midis Zvicrës? Po nuk është veçanti, sepse në Majnë vërtet kemi pas një ekspozit edhe ndoshta 5 herë më të madhe se kjo. Edhe hapësira ka qenë më e madhe gjithçka. Por këtu mbasi atje kemi pas një sukses shumë të mirë edhe është pëlqyer shumë nga bashkëdhetarët që jetojnë këtu, edhe jo vetëm në Zvicër, domethënë kanë ardhur prej Francës, sot kanë ardhur prej Gjermanie, prej Kosovë, disa edhe televizioni juaj që ju falenderoj përzemërsisht. Edhe me iniciativë të konzullit tonë Vigan Berisha kemi vendosur që me majt një mini ekspozit me piktura kryesisht Skënderbeut, por e pa që pat edhe ta Demjasharit edhe figura tjera, pikërisht në nëntorin e shenjtë të shqiptarëve.